Njësër akuza shkandal nga kampi i LSI në drejtim të kryeministrit Edi Rama. Në një konferencë për shtyp, Silva Caka ka akuzuar kryeministrin e vendit se është friksuar nga zgjedhjet të lira dhe të ndershme. Kur dita e votimit afrohet, betejë elektorale politike mes PS e LSI-s vjen dhe shpërsohet. Nga selia e LSI-s, Silva Caka, kandidate për deputete në qarkun e Beratit, akuzoi Ramën se është krye polici i cili planifikon blerje votash masive, duke përdorur çdo mjet në pushtet dhe me segmente kriminale të policisë po bën përpjekje për të trembur LSI-n. Pasi u ktheu krahës socialistëve të thjesht për 4 vite me radhë dhe i dha gjithë pushtetin oborrit të tij të rilindjes, tani kujton se mund të mashtrojë për herë të dytë socialistët. Duke u thënë se nuk e ka fajin zullumi i tij me pushtetin dhe përbuzja e tij ndaj tyre, por na e pas ka fajin LSI-ja që është në koalicion. Kjo alibi e tij është e mirë dhe e pashpresë. Problemi i tij i madh është se ai është i tmerruar nga zgjedhjet e lira dhe vota e lirë. Ai ishte njeriu më i friksuar të bënte zgjedhje brenda Partisë Socialiste me rival Ben Blushin, e jo më të pranoj zgjedhjet lira e me të gjithë aktorët të përfshirë në garë. Ai bëri çdo përpjekje që opozita të mos hynte në zgjedhje, me qëllim shkatërimin e opozitës dhe manipulimin e zgjedhjeve përmes përdorimit të segmenteve të policisë të lidhur me grupet kriminale të drogës. Ai rilindjen e tij e ktheu në ndërmarrjen më të madhe të drogës në Europë.